Vapa e gushtit ra, por flakt e djegësit të Tiranës që nuk ekziston, bëhen gjithni më përçluse. Të dhëna autentike, zyrtare, originale, faktojnë se Erjon Veliaj është autori më kryesor së bashku me Edi Ramën i vjedhjes së shekullit me incineratorin e Tiranës. Këto të dhëna të cilat disponohen plotësisht edhe nga Prokuroria Speciale dëshmojnë se jo një, por 6 herë Ministria e Financave, fillimisht Shkëlqimcani dhe më vonë Arben Ahmetaj, kanë refuzuar kërkesën e përsëritur për 6 herësh të ndërtimit të djegësit të Tiranës si një kërkesë krejtësisht e papërballueshme nga pikpamja financiare, gjë të cilën e konfirmon me përgjegjësi të plot para një viti edhe kontrolli i lartë i shtetit. Janë të gjitha datat 28 shtator 2016, 27 nëndor, 7 dhjetor po të njëjtit vit, 27 dhjetor të 2016-ës, në të cilat Ministria e Financave ka shprehur dizaprovimin e saj të plot për djegësin e Tiranës. Përveç këtyre, data 1 shkurt, data 21 shkurt, pra janë edhe këto data të kërkesave dhe të refuzimit të Ministrisë së Financave për projektin e vjedhjes së shekullit që është incineratori i Tiranës. Në ndryshimin e qëndrimit, të cilin unë nuk e mbroj, nuk pranoj se ndryshimi duhet të ndodhë, i qëndrimit të Ministrisë së Financave duhet të ndodhte, por në ndryshimin e qëndrimit, rol vendimtar ka patur falsifikimi dhe mashtrimi i Erjon Velis, se bashkia do të përballonte shpenzimin për fondin për 91 milion eurosh. Ky mashtrim i Erjon Velis ka së pari aspektin penal, se është marrë, është paraqitur si vendim i Këshillit Bashkiak në një kohë kur ky vendim nuk ka ekzistuar kurrë. Së dyti, Erjon Veliaj ka dërguar shkres miku të vet Alqi Blako, me cilin koordinonte, a i keni pa ju një video që qarkullon ku Erjoni dhe Alqi i thurin lavde vjedhjes së tyre njëri tjetrit në mënyrë të shpifur. Pra Alqi Blako ku i thot se është marrë vendimi i Këshillit të Qarkut në një kohë kur bashkitë e tjera
nuk janë pyetur, nuk ishin pyetur asnjëherë. Por thellohet dhe mëtej, thellohet dhe mëtej, ka një moment në komisionin e miratimit dhe shpalljes fitues të koncesionarit, të koncesionit. Në këtë komision, kryetari i saj, Ballgjini, që duket se ishte një titullare në Ministrinë e Mjedisit, kërkon që të mos miratohet koncesioni, me qenë se nuk ekziston vendimi i Këshillit Bashkiak, por vetëm firma e Erjon Velis, e cila nuk përfaqëson të Këshillin Bashkiak për financimin. Dy të deleguarit e Erjon Velis në diktatin e ti garantojnë komisionin se është krejtësisht mendimi i Këshillit dhe firma e Velis është dhënë pasi është marrë mendimi i Këshillit. Pra, përveç kësaj, duke patur për normarje të vetën djegësin e Tiranës, Erjon Veliaj lejon fillim në punimeve, madje edhe të pagesave, për djegësin e Tiranës, pa u firmosur leja e ndërtimit nga Këshilli Kombëtar i rregullimit territorik. Pra ky te i kalon dhe Edi Ramën në veprime. Këshilli Kombëtar i rregullimit territorit është mbledhur në maj, me 17 maj, në një kohë kur Erjon Veliaj ka filluar punimet në djegësin e tij me datën 6 prill dhe ka filluar njëkohësisht disbursimin e fondeve po në këtë periudhë. E vërteta, duhet të themi të vërtetën këtu, se Këshilli i rregullimit të territorit, Këshilli Kombëtar, madje ka vendosur një 2-3 kushte këtu për fillimin e punimeve. Siç është rregulli, rregulli është atë kanë standard, ka vendosur kushte standarde. Asnjëri nga kushtet nuk është përfillur dhe punimet kishin filluar një muaj e gjysmë më parë nga Lart Djegësi në sipërmarrjen e tij. Të gjitha këto faktoj se Erjon Veliaj dhe Edi Rama me Engjëll Agaçin, Artur Metanin janë katër përgjegjësit më kryesor dhe pronar të djegësit të Tiranës. Pse unë përfshi këtu Agaçon dhe Metanin? Po, janë përgjegjës plotësisht, sepse ata ne kishin detyrë kushtetuese dhe ligjore të bllokonin këto procedura, të bllokonin dhënien e 8 pikëve kompanisë në letra Zoto Mërtiri, në realitet Velia Rama Agaçi, sepse ajo kompani nuk ishte regjistruar dhe nuk ekzistonte. Sepse duhet të mbetej në sekret të plot kompania e Velis dhe Rams. Theksoj dhe njëherë, kon
koncesioni për 128 milion eurosh. Pra koncesioni madh. Nuk mund kur të mbyllej pa një shpallje si pas ligjit shqiptar dhe ligjit ndërkombëtar në organet e mëdha botërore të medjave. Si regull, Financial Times, portalin e bankës botërore dhe mediat të tjera. Kurse Erjon Veliaj ka bërë çdo hap me falsitet. Vetëm e vetëm për të vrapur drejt këtij krimi të shëmtuar. Unë me këtë rast do shtoj një pyetje. Midis atij që vepron, midis atij që insiston dhe firmos në mënyrë të përsëritur dhe kriminale për këtë vepër, dhe atij që reziston, por në fund pas 6 përpjekjesh dorëzohet, cili është kryefajtori? Nuk e them këtë për të mbrojtur absolutisht Arben Ahmetaj, jo, po e them këtë sa askush mund të hedhë hyrësive kujt të paraqesë përgjegjës atë që refuzoi 6 herë dhe jo atë që insistoi 6 herë, atë që mashtroi, firmosi në emër të këshillit bashkiak, dha garanci për 91 milion euro pa patur asnjë tagër përveç mashtrimit, firmosi në emër të bashkive të qarkut pa u pyetur asnjëherë bashkitë e tjera. Pra, çfarë po vlon këtu? Këtu po vlon një luftë brenda llojit. Dhe kjo nuk mund pranohet. Partia Demokratike i ka denancuar të gjithë këta, këtu kam, i ka prej vite, prej një vit e gjysëm, janë dërguar të gjithë në SPAK, Arben Ahmeta, Erjon Velia, Edi Rama, Engjolla Gaçi, me radhë në radhë. Janë dërguar në paditur në SPAK. Por, nuk mund pranojmë që të shohin urdhë arreste për bashkëshorten dhe partnerën e Arben Ahmetit në mënyrë që të katandiset kjo aferë në një aferë familjare të Arben Ahmetajt. Qëllimi i Erjon Velis edhe i tjerëve këtu. Jo vetëm Erjon Velis që është të vërteta, po e kam zbërthyer edhe herë tjetër këtë punë. Kështë aferë familjares, aferë e djekësër, vjedhja shekullit. Se cili ka përgjësire vetë dhe ne. Ata që thonë se këj pëmbron këte, po s'pëmbroj asiri, që të gjithë janë dërguar, që të gjithë janë dërguar nga Partia Demokratike pran institucionit akuzës. Por ndërhyrjet në këte institucion bëjnë pastaj që kjo aferë të përdoret për luftë klanësh brenda partisë. Këte Partia Demokratike ka denancuar, do e denancoj, nuk e pranon dhe nuk do e pranoj. Faleminderit. Bekim Bici, Top News. Bekim Bici, Top News. Pre disa ditësh po vlojnë akuza lidhur me një kull disa kaçe, le të themi rreth 200 metra, që do të ndërtohet në njën nga lulishtet e kryeqytetit, në vendin një orë ndryshe si ish gropa Hajdin Sejdis. Ndërkohë që ka akuza që djali juaj
zotit Shkelzen Berisha është një nga përfituesit. Nga ana tjetër, ka edhe akuza publike të drejtuara ndaj jush që nuk keni lejuar deputetët e Partisë Demokratike për të denoncuar dhe reaguar pasi ndërtuesi apo pronari, një nga pronarët e kësaj kulle, ka financuar foltoren dhe të gjitha disa aktivitetet tuajat. Sa të vërteta janë këto akuza dhe cili është qëndrimi juaj? Shpifje dhe trillime të mirëfillta nga guzhina Fuga Veliaj. Së pari, e gjithë përpjekja është të krijojmë një zhurmë për të shuar flakt e djegësit të Tiranës që nuk ekziston. Pse e them këte? E them këte, një, gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, Sali Berisha nuk ka dhënë asnjë leje për asnjë kullë. Plani që ka miratuar Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit në vitin, në mos gaboj, 2012 ose diçka, ka qenë për ndërtimin e ndërtesave me lartësi 6-8 katë në të gjithë territorin e Tiranës. Ata që përpiqen të m'atribuojnë mua, ata janë shpifarak të mirë. Së pari, së dyti, në qofë se Edi Rama paska dhanë leje për Shkelzen Berishën, duhet kesh humbur çdo mendje, duhet bësh shpif si kalibrit të Ymer Bazës apo Carlo Bolinos, që të nxjerrish shpifje të tilla. Megjithatë, e ftoi Edi Ramën të anulloj menjëherë lejen. Së treti, Partia Demokratike del sot me deklaratën e saj, në të cilën paraqet çështjet e thella ligjore që ekzistojnë për atë ndërtim me pronarët në respektimin e vendimit gjykatave tjere. Pra, nuk bëhet Partia Demokratike ta ketë qartë cili do, nuk i dikton do të kush agendën asaj, përveç se vetë, si kundër s'kërkon të diktoj të tjerve. Pra, përpiqesh të mbulosh me shpifje trillime se kulla nuk është përmend, apo këto, pse del, këto janë gjëra të mira, të dështuara, s'kan asnjë lidhje, apo fajle ka Saliu për kullat. Unë nuk kam dhënë asnjë kullë dhe nuk do jipja asnjëherë. Pik. Ka, përveç se po të zgjidhej një zonë, se do të jemi hapur, po të zgjidhej një zonë pa ndërtuar, ku mund të ndërtohej një kuartier i ri, që shpreh arkitekturën bashkohore, të cilën unë sigurisht nuk e kundërshtoj. Faleminderit.